idiota lëshojnë, si e kap një shumë. Arben Kola, një nga organizatorët e protestës, ishte ndër të parët që u shoqërua nga policia e shtetit. Gjatë protestës është zhvilluar më 27 korrik para kuvendit. Ai u ndalua teksa u thiqte marshimin duke u marrë me forcë nga të paktën 4 efektiv policie dhe u dërgua në komisariat. Kola ishte një nga të paktën 10 protestuesit e shoqëruar gjatë operacionit policor, ku morën pjesë efektiv të repartit Shqiponja dhe të forcave kombëtare të sigurisë, ndër njësitë më të specializuara të policisë së shtetit. Pamjet e siguruara nga Shteg dokumentojnë edhe shoqërimin e të paktën 4 protestuesve të tjerë, të cilët, edhe pse nuk kundërshtonin veprimet e policisë, u morën me forcë. Pjesa më e madhe e shoqërimeve u krye në momentin kur turma ishte shpërndar dhe po marshonte në rrugët e kryeqytetit. Mes shoqërimeve të protestuesve dhe një pranie të pazakontë të forcave të policisë, u zhvillua seanca maraton parlamentare 27 korrikut, e mbajtur jashtë kalendarit të zakonshëm të së njëjtës. Thirrja për protestë para kuvendit e shpërndar në rrjetet sociale 2 ditë më parë, duket se mobilizoi policinë e shtetit. Rreth 1500 efektiv u vendosën në terren duke bllokuar të gjitha akset që do të çonin drejt hyrjeve të parlamentit. 10 efektiv të tjerë qëndronin në gatishmëri, duke e bërë të pamundur për protestuesit çarjen e kordonit të sigurisë. Kordonët e policisë nuk lejuan në asnjë moment deportimin e protestuesve brenda perimetrit të sigurisë, i cili shtrihej disa metra larg hyrjes së parlamentit, duke i detyruar protestuesit të ndryshonin itineraren. Mes thirrjeve për dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama dhe sloganeve me rim, protestuesit marshuan përgjatë rrugës Abdi Toptani, vijuan drejt bulevardit Dëshmorët e Kombit, qëndruan për pak minuta përpara kryeministrisë dhe më pas u rikthyen drejt zonës së parlamentit përmes kryqëzimit të rrugës Elbasanit. Edhe pse në terren numri efektivëve të pajisur me skafandra e te i kalonte numrin e protestuesve, dhe këta të fundit nuk ndërmorën asnjë akt agresiv ndaj forcave të rendit, policia ndërhyri duke shoqëruar disa prej tyre. Në kryqëzimin e rrugës së Elbasanit, kordonët e policisë bllokuan marshimin e protestuesve. Pikërisht në këtë pikë u kryen edhe disa nga shoqërimet e qytetarëve, çka solli përplasje verbale dhe fizike me policinë. Gjatë ndërhyrjes, efektivët përdorën edhe sprej me piper. Një protestues mbeti i lënduar si pasojë e sprejit djegës dhe ju desh ndërhyrja e ambulancës për stabilizimin e gjendjes. Ndërkohë, në akset kryesore që të çojnë drejt parlamentit, si zona e Namazgjas, ura e tabakëve dhe rruga e Dibrës, ishte vendosur një numër i madh efektivësh, të cilët kontrollonin lëvizjet dhe pengonin afrimin e qytetarëve të tjerë drejt protestës. Protesta u shpërnda rreth orës 11:15, në të njëjtën kohë kur përfundoi seanca plenare 1 orëshe, e thirrur për të miratuar marrëveshjen e Huas prej $302 milion me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për financimin e jashtëm ushtarak, një pikë e futur me procedurë urgjente në rendin e ditës.